Në lagjen numër 1 të qytetit, policia e Durrësit ka ndëshkuar me dhjetra drejtues mjetësh, të cilët i kanë parkuar ato mjetet para garazheve të pallateve ku banojnë. Për shumë qytetarë, ky aksion i bluve të Durrësit ka qenë i pakuptimt, për më tepër që janë ndëshkuar sepse parkojnë ato mjetin në sheshin para pallateve të tyre. Banorët shprehen se kërkojnë një zgjidhje përfundimtare të problemit, sepse kjo nuk është hera e parë që ndodh. Parkim për rezidentët. Po, jam banor i kësaj lagje këtu, a kupton, sot kanë ardhur para 20 minutash i gjysore. Ka ardhur policia, a kupton, dhe makinës time i kanë vendosur gjobë para garazhit. A kupton, janë, ky është garazhi im, a kupton, dhe ato i kanë vendosur gjobë. Unë s'di ku ta lej makinën, para garazhit do ta lej. S'kam ku ta lej, a kupton, ky është garazhi im, aty i kanë vendosur gjobën. Nuk e di pse ky është tek motivi, a kupton, është absurditet, nuk është drejt fare, a kupton. As nuk ja vlen që të kapësh i avokat me pagu 400.000 lek, 500.000 lek, për i gjobë 20.000 lek, 30.000 lek, sa e kanë vendosur. Ama kjo nuk po bëhet llafe për i herë, kupton, po bëhet llafe për tarë. Ne jemi rezident. Edhe sot e kësaj dite nuk arrita kuptoj dot arsyen. Ato vetëm vën gjoba, vetëm ke derë shtëpisë da vën ne, nuk i vën personave që janë për divan. I vën vetëm për të marrë rrogat e veta, nuk e di çfarë arsye kanë. Me nxehet milet, me emërzit. A jemi banor të lagjës këtu, erdha moment që po vije nga puna. Gjetë policinë këtu 5-6 vetë me vojë gjobë në për trotuar, ku këtu s'ka asi tabela, asi gjë, nga bashkia, asi një. Ne jemi rezident të këti zonës kësaj, edhe më shumë. Po pra, para dhe e zgarashtit. Loj makinën këtu, që doja me më vojë dhe gjobë, unë që isha aty në makinë, me aty, edhe pse ishe në makinë. Po, si që ka drejtë, jo, për, unë të vitë prej punë i lodhër, pa hongër, pa ashtë të vitë. Janë të shumta rastet ku policia nuk merr masa për ata drejtues mjetësh që parkojnë në vendet e palejuara, e ndërsa gjobit ata që parkojnë para banesave të tyre.